Nëse dëshironi të kaloni disa orë të këndshme apo një fundjavë larg rutinës, rreth 11 kilometra nga qendra e Tiranës, do të gjeni një hapësirë për të gjithë familjen. Equos Resort shumë shpejt do të hapë dyert për pushuesit. Rreth 100.000 metra katror në një zonë të gjelbër, larg zhurmës së kryeqytetit, është ndërruar në një qendër rekreative. Jemi në qendrën rekreative më të madhe në Tiranë, në Shqipëri dhe në rajon. Ky është një ndër investimet, besoj, më kolosal dhe më të mëdhenj që janë bërë sot për sot në Shqipëri. Në këtë aquapark me kapacitet për rreth 6.000 persona dhe 7 pishina, me karakteristika të ndryshme, mund të gjejmë veten, fëmijët dhe të apasionuarit pas sporteve. Arbër Teqa, administrator i Equos Resort, na tregon detajet. Ka 7 pishina, dy prej të cilave janë më ekstreme, është pishina Dallgës, kemi pishina Slip and Fly ku fillon nga 18 metra lartësi, rrëshqet dhe po themi fluturon ajër për 5-6 metra, pastaj hidhet në pishinë. Pjesa aquaparku, siç e shihni, ka rreth 7 metra shkice, nga më ekstreme tek më të lehtat. Pjesa ekstreme që shkon deri në 25 metra lartësi është një diçka që nuk e gjen edhe në Europë. Shumë pak vende e kanë, 2-3 vende. 2-3 aquapark që mund të kenë lartësi mbi 20 metra. Janë dy kamikazët, pastaj janë rreshkicet të cilat janë të miksuara, disa me gomone, disa me rënje të lirë, që shkojnë nga 90 metra deri në 170 metra qetësi. Stafi që përbën aquaparkun tonë është një staf i trajnuar dhe i specializuar dhe i certifikuar në bazë të certifikatave europiane. Përveç kësaj, jemi duke ndjerë kur hap pas hapi të gjitha këshillat dhe duke zbatuar urdhrat që Ministria e Shëndetësisë ka lëshuar për gjendjen aktuale të Covidit. Sportin elitar të hipizmit në Equos Resort do të kenë mundësi të ushtrojnë të gjithë, madje dhe të marrin mësime nga profesionistë. Gezmen Brahimi, 7-herë kampion kombëtar, është instruktor në këtë qendër. Tu kemi 20 kuaj, që janë përveç se me vlera racore janë kuaj sporti që marrin pjesë për turne të ndryshme, kombëtare dhe ndërkombëtare. Janë kuajt importuar kryesisht nga Gjermania, Hanover, Holsteiner, Oldenburg, të trajnuar dhe të mësuar për këtë. Përveç një qendër sporti që është me standarde bashkëkohore dhe klub i Mirëfillt në Federatën Shqiptare Sporte me kuaj. Kjo është dhe një qendër e Mirëfillt, pra shkollë e Mirëfillt hipizmi, ku të gjithë të rinjtë, të trejat, apo moshat ndryshme mund të vinë të mësojnë të ushtrojnë sportin me kuajt, pse jo dhe të bëhen kalorës dhe dalin e për garat ndryshme. Për një shkëputje nga sporti, shërben restorant i pranë, organizuar në konceptin e një agroturizme me produkte që vinë nga fermerët e zonës. Ata që zgjedhin të qëndrojnë më gjatë, mund të akomodohen në një prej 15 suitave të hotelit, ndërsa dy salla aktivitetesh, ndër më të mëdhat në vend, një e hapur dhe një e mbyllur, do të jenë gati për të organizuar konferenca të ndryshme. Asnjë ditë nuk do të jetë njësoj në Equos Resort, thot administratori Teqa, që tregon gjithashtu se njësër aktivitetesh po përgatiten për pushuesit.